E më jaj më me zeza. Mu më ke gjetë më mrejt. Gruja plaks për djemarë. Është tarifa i hafurët veç, unë e kurja se të në gjë. U qyqë se cilë ka ka. Kështu për mysë. Lulisht? Oj, Lulisht? Hajde, o nanush, hajde se në salon jam. Qysh flet? Nga që të ordë jam për thash a je kësaj dhe se ti del të hëm 700. Ha, po jam lëdh kejt trupi pa mlanë. Po hajde nanush, qa, qa u bo? Oh, kejt trupi pa mlanë. Qa me të bo tash që po të dhem trupi? Më mëgjesh. Pse bre se ule që ka po që të ule? Po e thash të nërraj pak se marova bire kom bo që aty. Ty be për ata mire ki. E, e, gruja plok, neve na ka gjetë. E ty be në shtarifa i ka hungër fërët veç në kurja. Je, je, miradia i në gjithë njerëzit. Nuk mundet mu kërë. Qa ki mëri? Jo, bre pasha zuti. Qa u bo mëri qa ki? E, dhe të rëna e të tërkën. Kush mëri? Aj monja. Po pse qa u... A kete e monja? Pa kem dhe me rifen kem bashk, pisojna erdha. A erdhe dhe Rifa? Po qysh erdha e me nëzis pret, kur ko me kërku dikun e para është, Po dhe qa ta thash? A erdha qa? neve në rejke. E pse mori qa u bo? Kush- Gruja flok. Kush e rrejke Rifa? Qa Aj rrejke? monja mëri, E qa rrejti më jamonja? rejke jam gjinushëm. She, psa si shkona? Po çfarë koni mëre kish pi e gërt, t'jo kish bo goja rreth. Me e gërt që kish pi, pe i syfyri edhe vetëm, a i ke lo syt pe i syfyri, tha 100 here. She, E t'ja nis tani rif zeza, e pene ka pak jogurt, apo man jogurt, se jogurti është i mirë, të ja lujt Rifa. Të ja lujt rifa, Hajde, ku në saq më isha shuj le, shuj le, se e zbulu më dëk. E jo ai kallëzu ta sojna që Pa jo, qa mi kalzu ej? që s'jeni me Ramazan. Jo, më ri pse, pa ajo neve në rrejke, pse na mi kalzu dëgri edhe ne rrejtëm. Ani dhe se një një Po, për një mit. Pa dhe bara zina me tash, do të këqyr na mi a bo diqysh, qysh mi a bo dy një. She, Me bo edhe na një rend tjetër tash. psa futbol për luni jo aqa? E qa pa thu, po ti vetë the një një kë kitë metë, qa ki e qiqe? Po dhe një një se... Ajo ju ka rrejt juve, ju e keni rrejt ato, një një është. Po të një një me rrena jem. Arifja i shkon ato, a mujti mi ju rrejt Arifi? Jo, më ish dala i dika, s'rrena i dreq. Rifa dikur ja bejke, apo këqyresh pasqyra, ki pasqyra, po krehesh, apo lmohesha. She, E quhet ai moni atë e vrjem vetën. Po qysh u munu, ve vëllohi jo me rrena dy njëjëm, pse? se na rrejte apet kër erdh. Qa ju rrejti? Po e të qysh u kujtu më, ai më në zeza është. Qysh u kujtu qa ju rrejti? Kur e ka po vetën që e këna po e gurtin, o këllabuzve erdh, tha, e më i gra, tha që mi u kalzu po më thohen buz, tha, e më tha dikush mi ly me jogurt. E pi ly, tha se po më thohen, që She, me arsyetu e që e këna gjetë jogurtin na rreth e rreth. se e keni nëzonë. O, kur të bëhet ajo më mshit fëre mu, unë e kësaj pit nëntit katë, dejmë po drëm, shkaj atje po është. Me që pas një nëzonë, E nxanëm, e nxanëm, po e dita, unë për që ata shkova me qëllim se ty ben kesh fort lazëm me po asë mur molli veç e disha që ka me në rrajt në isana dhe kena me nxanë. Jo, vallahi, po e nxanëm majmunën me pel për dëre. She, she, psa kish ble Arifi pela, a? Qa po thu më re? Pa po thue nëzonë me pel për dore. Mos më thuj që ka ble Arifi pela në banes. Qysh ble Arifi pela në banesë, e të fol pa lidhje e qurë. Po vetë po thua nanësh. Ma dikush të nxine, dikush të rrajtë, se të vidh, thëjnë e ka nxonë me pel për dëre, po që e po budall. Ha, unë i menuva thash dar katranu Arifi ka ble pela. Qysh me ka ble pel në banesë, pa t'ja je mirë më re. Po që ta thash? Ai katuni që s'bën? Qysh je bo dhe ti veç me s'pe bo laf me ty kurgjë. Po pse mori po Po vetë? qa është të thojnë në nxin me pel për dëre, po më së mledhë. Po e mora vesh, tash vesh tash da herë ka ble pela. Qa Po çfarë blejeni më re? Hajde pa hajtë se boll e ka imanin ai. Po dhe një pele ka, po, qa pe vyn dy? Qa pe vyn dy? O Nanush, a po bojmë naj sen për Bajram a jo, a nesër Bajram, a je tu e pa ti situatën. Qysh me ja po bojmë, që po më vetë mu? Po dhe ty po të veti pse kanë me vetë, unë kanë me vetë, a e veti kuzhinën, kuzhinë, qa po bojna për Bajram? Që, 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 që ja fut këtë? Po dhe dhe të jetë ja fut këtë, unë e kush Mari, unë, unë ka këtë, gotë që s'pses së melcina për Bajram, po që më vetë mu, që po më sillet për akulla, njetë se kam i kum kryu në melcinat e mija, njetë se kam me prek sen, as me i zhyt durt me miell. Në të hongshin që, bile jo gjithëqysh do e... Puna në të hongshin. Gjithëqysh do e se vinë mësafirët mej. Po vinë dhe dhe unë për qata po të veti. Qu, qu, nisja, Që që e shtre këtu si pelë të një me? Qu nisja, si të milli, bëni gati, merri vët, thej, toni, mos qitë shumë, se veç po i si të e ke pas pi hakush. E qa me qitë si pas teje? Qitë një qasi tërë të tre katë, një tjetër këso katër ore që janë, një ravanit lak, një tërne, u edhe baklavën, mos e le pa e qitë baklavën, se ke qesim baklavë, ka marrë molli besa për baklavë. Pasht zotin. Po ti me na na mos e qit na tepsinë më, këtë vaglën që të bëllë. Sa dush. Një bakllavë, i qet edhe një asi farë me keksa si për ditë të maru. E nive që ishin një konkurs. Çfarë konkursi më re? Atje në Vështërën, në atë katune, një farë katune ishin, po lypshin mësuse. Shka aplika, na shtit pranojnë. Qa ka të bëj me muhabeti që e patëm për Melcina me qitë sen? Se me mësuse, si mësuse, bë bë, që të këto bëne këto, që të këto bëne këto. Mori s'po të mësoj, veç po të kallëzoj mos qitë shumë veç që të që ti. Nanush, a mundesh me Edhe do si farë bombica është që ti që të mira, di që po bë, që bi bërë më lak, kështu edhe që ato, që ti hajt, që të më i qesëm, nes, po mas pari rifat për djetë dy as, më dje i nati me, me thonë s'kena qitë sen, që do me qitë rifes për para. Ka dole, mori, ka dole, mos murmuro, se më tranove, mi luve met. A pe llogariti vish një tru, shtin e trunin në funksion, ki trunin tënd që e ki të lëdh. Qa me llogarit? Llogarite, sa bën krejt që ata harq për krejt që ato sane, për bakllau, për turte me tre kat, që ato katër ura që a the, të spishte, haja, qa ke e qetra? Unë me të spishte harrova edhe ato që të një një tepsi të vogël që atë të mesme. Ravani e lakte e terte, bombica, ato e këto e këto, një kështu edhe, po. edhe bakllavën mos harro një 80 petë që të i qesëm i, i, i qkep. Sa pare bojnë krejt që ata harqi që aty na, apo ma llogarit? Ku di më në sa bën harqi, po që, që po ta mojnë evidencën, në kontabiliste po të këna? Po tash llogarit e krejt që ata harq bën ma shtrajt se me shku e mi ble hastër në është. Edhe me najtë si zuri. Shekja ekonomistja ku e ka shti lopcin, ma shtrajt po baj ka harqi sa melcinat mi ble. Një me! Po a di, është, është një farë lezeti kur ti bojnë dur tua, di që ish vetë, di që ke qitë, që ja me shku me i ble, po që e mësu me veç me ble. A e mori ti normal që, apo thu 80 pit, ku mi shtre pit e bakllavës? Që sajt me në përbani Ku me që sajt në përbani? 4 metra 80 kuzhinën e kije. Po mori a e di që tani një javë dhe sën e qes kuzhinën në vend, po ik në është poshtë zotin. Ik. E që po thu me bo? Po shkoj pi blej hazdër. S'po vje marra. Pse më i me marrë marrë pi kujna? Rif, rifa, më ka dhe e kish qitë bakllavën në tepsia më modhe 55 me 60 asajnë ato tepsijat. Edhe? E ajo me pas bakllavë, kështë të qitë me dërë tonë, na mos me pas. Po kush pi kallxon more? Kush pi kallxon? Kush pi kallxon, sa do mi rrajt për që ato që ti bleshi kom qitë veta? Po pse? Që ko lidhje? Qysh më s'po vje marrë me rrajt për Bajram? Që? Ju keni rrajt të në Ramazonin, su bënomi une, për Bajram po rrajsha po bëj kanome. Ik moj? Sheku i shka menja keni rrajt të në Ramazonin? Për Ramazonin keni rrajt e Rifa. E ti do me rrajt për Bajram tash? Sa zbot me rrajt une për Bajram, sa zbot. Une një rra një 31 ra, rana i keni bu. Në ke ka 31 ditë pa 30. Ne, se dhe 30, hajde, që jau hje ka një. Sa to 31 të një të rrajt ti, 31 të Bajram. E, tash llogarit e jo, besa 29 ditë keni rrajt jo, unë një, me 30 në Bajramin. Sot është 29. Unë po them Ramazani ka 30 ditë, nuk po ta qes datën atë. Sa kam fajnë që jero me një mars. O, nanush. Ku, unë e thaj që e qetë bakllavën atë, e janë një herë në katë pjekët që bëjë, oj, qyqe, pa ti qish, qish s'po t'je marrë. I ke shti 5.000 euro në kuzhinë, s'përgatit sen me ta. Çka po të vynë gjithë kjo kuzhinë, aj qa, çka çfarë roli po lun kjo këtë? Kush moj s'po përgatit çdo ditë? E ku po han ti buk? Ku po han ti buk? Da voj përzhit edhe në plin. Që vu, kush kuj po qëtë vu? Leme se më ledha Allah 5 metra kuzhinë mos me përgatit kur të veste na shqiptarë të dëthë që kjo. I shtim 5.000 euro në kuzhinë i bën e bë bukën me plin. E që hamo me keni në shtikit kuzhinë e? Për dekorim. Një me. Një me vlla. 5.000 euro dekorim. Nanush, nëse nuk të hahen të blemet, a bëtem nëse nuk të hahen. Dy duri ki veç merren nësja për vele, po jo ty beja se ti e bë fut këtuhën. Nuk po tha, moj që së më hahen, po është lezet, kur të qetë zhvet, ti të qysh të knaqen. Po mirë, dhe që llogarit ti që je dalë ti si këngë këtu dhe s'më ke po mu edhe unë tash ty edhe ty po t'rrej, edhe po të thëm që i kum qitë kejt vetë. Që? A një ha që ka blej, pra? Ka dalë më se herët është, ma thonë shka i blej. Ma siftari se i bojnë tazë, se i porositi që tash me telefon, krejt qa po du tak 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 tak, edhe jo jo s'pi për... Ti as me shku ma i marrë, jo veç me t'i pru ty në banes hasë, mas me dhe edhe me t'i dhonë gëj, kështë. Çfarë, apo do bakllavë? Çfarë po të shta? Të të terne, me, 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 me shti me hongër atë. Edhe veç katër lloje pi marrë. Bakllavë, torte trekat, një kek edhe bumbica. Ti të shten s'merr nanush. E të spishte? Jo, për çfarë të spishte, po është zoti po e që. S'bojnë të spishte online. Jo, jo, dhe ravaninë e lakë mëse lepa e morë. Edhe një terne. Nuk ka, nanush, s'ka. Qysh maj s'ka? Që që ashtë? Ty be plot, dëgojat janë unë e pisha për dit. Nanush, unë e qito të thashim i kana mu që të du mi marrë edhe që se ki. Në të kajt, mos të kajt, ditën e mirë. S'kam çka me të bo. Mas me të që mollë bajrami me të blene. Pa pa u halakat, pa këto pa u nish pa reti, pa ka pa u një mikseri, ka Edhe gam, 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 se me ranë men, mos gabo mu që nesër, e me më qitë këto asi farë, jahni mi artera banisës kip, se të gri. Qysh maj me prit bajramin pa jahnia je mirë ti? Pasha, zoti s'qite jahnia s'ja bonën të. Po vallahi pa kam e ti gri një 7 kepe me të qitë jahnin me misht, cë pa cë pa kështu e më që e kom bo. Mori ai... Nuk e pres bajramin pa jahni, vallaj me ditë që brin atë dalin. Nanush bëni të spicat më është dorës me ka qika që atë edhe hajt. Se qa, kur, qa po do mori me batë shumë për dy veta? Mori për shpirt emin pe bëjën e kush do me hongër dhe tanë. Kush do me hongër, kush ka me hongër tjetër kush, unë e te. Jahni ja s'prishet me një jo, muna me hongër që aty. A hahën më i kep. Veç e nxehem pak. Pa hahën kep. Po mos hamaj të kep. Nanush more po i bemush kejt banesën e kepve. Po hani që, për, a di se do të me bo për mos me tarë të era kep, kur të hangsh kep? Qa me bo? Mas kepe me nërë me hongër hudra. Edhe ma kep pas nihet. Da hamazi. Po që pa të me nalë erën e kepes as pa dëmë. A e dini vjet ku ardh era jahnip që të pi banisë tonë. Në katë parë kur hesh atje, vike era jahnip. Po që që del që tash korridor era jahni vike në të na unë, kishin qitë edhe tjetër kush jo vesna, se vesna s'po zim këtë. Bile na, mi ashtë i lopë që mas pak të më pregaditën bëk që të. Kejtë të gratë tjera po bëjshin bëk. Po dhe na më i bojnë, apo që e, që e bo budallë. Na, një herë një javë të bën. Këtë me të parasit në me të blene, pasha zotit i kërshit. Pse mori kum shit? Pse kërshit? Mos me pregadit vetë, ma i gjithë këtë, këtë kushtet i ki. Që s'me përdora të nxjerrën që e ki me rrymë, që thejsh i bë vetë kjo. Qa, gollash, a bëhet gollash për bajrama? E bën ajo gollashin a çka? Po e bën dhe. Po që të maj një gollash që s'mos me hongër gollash, mallim ka marrë. Jo, vëlla, na s'di se i ka 100.000 kritik të s'di. A që bën e te gollashin? Unë s'di me punu në atë ngrënë dresi. Ti vetë që ti ato sanët, unë e lëshoj tani. Ku m'ja qitë me senet? Në të ngjyre. Ti s'di me punu me ta, unë s'di që që ke blej ato, a që qa hamomi po të vynë këtë. Unë e di me punu me ta, po nuk di harqin me punue. Mori kur të bëj harqin e bëj vetë, gollashin, që s'ka nevoj më bo të nxjerja. Kejt je bo budallë. Qu më i qarkulla se kop ke lëshu rroj që të qu mëri. Se bre së mle me këshu që të serial kesh të e këshu në anësh. Vë të hongë dresi serialin. Janë da këta dy. Ku është më ju da? A din kje zë shkanja me kitë bjondin. Janë ndona në A pe di pse janë ndonë, qa po ta merr menja? Jo, s'di. Se këtë dyja ja mrapsht është. Pse? Se janë shku e kanë marrë nusen me gold dysh, ka zgat ajo martesë me vjet. E? Tash kur po shkoj me marrë me X6, dy javë, edhe po dohen. Këtë fërja të kerri, jo. Sa ma i keq kerri si të marrin nusen, ma shumë zgat martesa. She. A po të kujtohet kur shkojshim me gold dysh, nuk u dojshin ata. E ju që juve që kanë marrë me, kele, me, me kerre me kali? Me kerre me kali në hënë dënë. Përjetësisht. Përjetësisht na. Këtë të kerret. Ah, vëllai në martesë e jam bë zgat janë anësh. Kur e ka fundin se di Ty veç. kam marrë me autobus. Trafik O, zote, të a je ka që është në sens. Jo, jo, u qova, u qova, pe shkoj pi porosit visi telefon zi ku e kom lanë. A pe do temin porosit? Jo, se Jo, tani e s'po ta merr dho. numrin të... Jo, jo, s'du na. Po s'po ta dho gojle më s'ki. Oh, na, në zotit vrasisht ka vra. Mos na më i se të bajram. Rifa, qa kish qitë Rifa, kish qitë na i Të në të mirat e zotit, të kish vargjis atë me si farë bëmbica, me vërmashica, që që thënë ndoherë që qitet sherbeti kështë si bohen do si bira, me tërte, me të spishte, me ravania, me këtë, Rifa i qetë gjithë, edhe i në më koda, sa vëlloj, Qera këtë baklave në koda, ja kish bo tepsia 8 me 4, sa që më ishin ta me gju grot sherbet me legena. Pasha zotin, të ka rajt Rifa sa është e madhe, edhe me ka, Rifa i një më kodës, edhe koda Rifës, të shequ ti me, me më një mu mu e i këshëm bo. Qa me të një mu, mëre, qa ka me të një mu e amelcina, ma. Hajt, Anush, hajt se po shkoj qatje për këqyri për porosite. Porositi, hajt. Edhe gëtë taj më s'ka po me, me ju thonë se i këna ble, se më vjeni nati. Edhe thuj, si të kom një mu, unë e kishe i kom të hallu petë të sene, hajt. Del mjek në nis me rem, me rem për kryna. Fijën, fije, fi Ramazoni dim për bajram me ren. Ashtu kështu një prilli është për bajram. Po atyve. Si si rejet, bëdalme, si kërën e ty më në post kush. Diçka këtë rrugë me dhe me hi, me lo do kry. S'po di, u qyqet. Qa ke bo më i lull me sta e ke ndru bateriat këti pufocit ta? E thët mbark mishtini. Lul! Ue Lul! Fal bre Nanosh? Qa je të bo ej? Po jam të porosi, qa ki? Ku është aj shampun i hith nav? Ba një mori që aty ku ka me konë? A ja ke ndru venin ase dje se kom gjetë? S'qa kom ndru kështë qa më të vynë? Po hi me lo do krymën ja ke lo në uj? Po se kom prek më jo nesër bëj liri, po e s'më së shërdhë. Hitë se lo sa do? Jo, pra më jem la, kërë mra me flej. Ku me boj shej? Ti të loj do kry, në është ta men se mu qkyje. Qyqjane. Ku janë ata peshkirat e mdhej? Qa të i ki? Ku? Dollap. A është një i zi jemi? Ta hongë qene. Po. Që ta hongë qene? Këta të vëglit maj kuj ke lonë? Na në shembale mos më shërdhë, se jem të porositi përdhë. U perdhësh vetë. Ha. Përshëndetje i dohet krejt miqve mikeshave krejt juve që po na përcillni, po na kqyrni, po na nderoni, po na respektoni, Zoti ju nderoftë, ju respektoftë tonëve. Shumë faleminderit që jeni me neve çdo mbrëmje mezi s'po pritni me na pa. Unë ai do dhe kisha pas një lutje ju që se keni bo kanalin e baskis subscribe, se vallohi edhe nuk po di qysh me i thonë se po keshën krejt ka herë ri pas po din, po pa shkyell. Bënë subscribe kanalin e baskis në Youtube, e qa të lös ka jam i keni tana senet që na për çdo natë kena me qitë pe juve. Me radi. Hajde bre një mama pak lyçka se te edhe që po As kur nuk din me vazhdu mos janë nis Hajde vetë. bre lyçka që ma një mund. Përshëndetje. Ju përshëndesën në emën temën Miradia, bashkë me Rifen, e, i bashkangjit në edhe në urimit të sajna Zoti ju pofte ju nderofte ju rujt, E ju falenderoj shumë që po na e bëni subscribe juve që e keni bo. E ju që s'e keni bo, Allah hile bëne subscribe se pa pare është me bo. Nësa ma kallabllak më bo ma mirë është edhe shembull i kisha lut juve që keni Facebook. Muni edhe me shpërndo, në i video që ju pilqen, që ju lem përshtypje ma fort, me shpërndo në Facebook, e shuhe shesnia juve, dikush që s'na ka po, e dikush e dini që është shkar numri të rrit, ndoshë me na nimue, me na respektue, që është edhe kur nuk din vetë, mos ja nis me me gjysë, e më më thirrë mu se ty i bën pa di qa me thonë. Dy e s'ka, ma, që janë edhe një dy fjollë. Hajt. Edhe një herë krejtve ju përshëndetje, ja Rabbi Lole, mi që po na nëroni, ju nëroftë Allahi me të të mira që keni. Mos harroni në kanalin e YouTube-s me shkue, me preke, me klikue, me bo subscribe, edhe na shëni neve Në Gjermani pi të gjina abonieren. Edhe abonieren bane lyë, s'ka më haq Qaj subscribe anglisht, gjermanisht është abonieren, se e di që edhe diaspora në kësyrën atje në Gjermani, në Zvicër, Austri, Suedi, Danimark, Finland, Norvegji, Umorik, Respekt krejt diasporës. Të në kontinentet të renë. Së lomë vëlloj për neve. Faleminderit shumë e Zoti ju rujt ku do që jeni. Amin o Allah.